Përshëndetje të nderuar teleshikues të Drita Televizion. Do të jemi bashkë në këtë edicion informativ, ju njohim me zhvillimet e ditës. Banorët pavarësisht kundërshtimeve dhe rezistencës nuk arritën që të mbronin dot shtëpitë e tyre. Me dhjetra efektiv të policisë, me styre dhe forcat speciale rrethuan zonën e 5 majit në orët e para të mëngjesit. Mes përplasjeve e kundërshtive, fadromat e inspektoriatit të mbrojtjes së territorit shembën 5 banesa. Efektivët nxorrën forcisht nga shtëpitë banorët që nuk donin të braktisnin të vetmen pronë që kishin. Forcat e shumta policie kanë rrethuar mëngjesin e sotëm zonën e 5 majit në Tiranë, pasi disa qytetarë për protestojnë kundër prishjes së banesave të tyre. Banorët e zonës i kanë zënë rrugën fadromave të IKMT-s për të bllokuar procesin e shembjeve në kuadër të procesit të rindërtimit. Burime bën me dije se disa prej banorëve janë shoqëruar nga policia pasi kundërshtuan shembjen e shtëpive. Disa banor kanë kundërshtuar shembjen e banesave pasi nuk janë dakordsuar me marrveshjen me bashkinë, të cilën e cilësojnë të njëanshme. Banorët ishin alarmuar për prishjen e objekteve, ndërsa sot ishte afati i fundit që ato të lironin banesat. Banorët e njësisë administrative numër 4 dhe numër 8 që preken nga ky plan do të strehohen më tej në një blok pallatesh që ndërtohet po te 5 maj, e ku do të bashkëtojnë edhe banorë shtëpitë të cilëve kanë psuar dëme nga tërmeti 26 nëntorit, por dhe ata që i ka plani zhvillimor. Nga ana tjetër, shumica e banorëve që janë prekur nga projekti i lagjes së re të 5 majit janë dakordsuar dhe kanë filluar në shkrimin e marrëveshjeve me Bashkinë e Tiranës për të pajisur me shtëpi, sipas VKM-së së miratuar nga qeveria në shtator të 2021-shit, nëpërmjet procesit të kompensimit përmes shkëmbimet. Sipas VKM-së së miratuar nga qeveria në shtator të 2021, sigurohet se të gjithë banorët që preken nga ky projekt do të përfitojnë kompensim të plotë nëpërmjet shkëmbimit të pronës së tyre me objekte të reja që do të ndërtohen në lagjen e re. Po kështu, posëduesit e banesave në proces legalizimi tashmë do të përfitojnë të njëjtën sipërfaqe në metra katror në godinat e reja që po ngrihen në të njëjtën zonë. Sipërfaqe ndërtimore në objekte të reja për banim që përfitojnë posëduesit e ndërtimeve të klasifikuara si ndërtime pa leje është 100% sipërfaqes së objektit pa leje, thuhet në vendimin e qeverisë. Dy janë datat në cilët qytetarët e 6 qyteteve të Shqipërisë do të mund të drejtohen kutive të votimit për të zgjedhur kryetarin e bashkisë pas vakancave. Mëngjesin e sotëm u raportua se presidenti i Republikës Ilir Meta i ka bërë një ftesë publike partive parlamentare që të marrin pjesë në një konsultim për datën e zhvillimit të zgjedhjeve të pjesëshme lokale, por në presidencë mbërriti vetëm përfaqësuesi i Partisë Socialiste Tauland Balla. Tauland Balla, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, ishte i vetmi përfaqësues partiak që këtë të mërkur u konsultua me presidentin e Republikës, Ilir Meta, mbi datën për bashkiqës ka kryetar. Pas 20 minutave takim, Balla njoftoi për media datat ku zgjedhësit do të kenë mundësinë të drejtohen kutive të votimit. Nuk ka asnjë datë. Data është e përcaktuar nga ligjit dhe kushtetutë. Dhe nga ana e presidentit Republikës jemi informuar se natyrshëm ai është konsultuar edhe me institucionet përgjegjëse për organizimin dhe zhvillimin e zgjedhjeve në Shqipëri dhe presidenti i Republikës mendon që zgjedhjet e pjeshme të zhvillohen në datën 6 mars. Pak minuta më pas vetë presidenti Meta sqaroi se do të dekretojë datën e zgjedhjeve në një afat që do t'i shkojë në ndihmë edhe Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për një organizim sa më të mirë. Ka patur një kërkesë informale, le të themi, po dhe zyrtare, le ta quajmë, nuk u bë qameti, po nuk ka qenë një ftesë zyrtare, për një konsult me kryetarin e shumicës në kuvend, i cili sigurisht që është zoti Balla, meqense kemi patur disa dilema të interpretimit të ligjit apo të procedurave lidhur me datën e mbajtjes së zgjedhjeve. E bëhet fjalë për 6 njësi, të cilat fillojnë në Feth edhe përfundojnë në Lushnjë. Dhe u mora garanci nga zoti Balla që ata janë të gatshëm në çdo kohë për zgjedhjet dhe mirë kuptojnë çdo vendim për datën dhe mirë kuptojnë edhe preokupimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për qoftë edhe një ditë më shumë. Kështu që me pak fjalë nuk ka patur konsultime me partitë. Kreu i shtetit sqaroi se nuk ka pasur ftesë zyrtare për konsultime me partitë, por me Ballën u takua si kryetari i grupit më të madh parlamentar. Në deklaratën e tij Meta nuk ursheu as ironici për mazhorancën ashtu edhe për opozitën. Nuk ka patur asnjë ftesë të tillë për Partinë Socialiste, si Parti Socialiste. Që të normalisht kjo do t'i bëj o kryetarit të partisë,
i cili ka dhe shumë angazhime tjera të rëndësishme, ose do t'i bëj si pas hierarkis sekretarit të përgjishëm partis. Opozita nuk mund të ankohet nëse jep një ditë më shumë apo një javë më shumë kohë për të përgatitur për të hyrë në zgjedhje, sepse dihet që në rast të tilla gjithmonë në qeveria apo forca që është në pushtet është më e përgatitur. Zoti Taulant është i madhërisëm, është përfaqësues edhe i shumicës, por i cakton vendin edhe pakicës. Presidenti i Republikës ka reaguar dhe për situatën e krijuar mëngjesin e sotëm në lagjen 5 Maj, duke shprehur i tronditur nga sjellja brutale dhe e dhunshme e policisë ndaj qytetarëve. Do të ndajmë edhe zyrtarisht me gjitha institucionet dhe me opinionin publik, i cili përsëri është tronditur sot nga pamjet e sjelljes brutale dhe të dhunshme ndaj disa familjeve dhe qytetarëve në kryeqytet, të cilat nuk janë pamje për herë të parë dhe të cilat nuk nderojnë as autoritetet shtetërore, bashkake, agjencitë të ligjit zbatuese, dhe çështje dhe konflikte të tilla duhet të zgjidhet në respekt të ligjit, në dialog me qytetarët dhe duke respektuar të drejtat e tyre themelore dhe duke garantuar jo vetëm respektimin e ligjit, por edhe strehimin e tyre të përkohshëm në çdo rast. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, ka reaguar pas takimit të presidentit Meta me kreun e grupit parlamentar të PS-s Taulant Balla. Bardhi ishte ai që e ka cilësuar këtë takim si konsultimet me strekonçit të Bermudës. Ndërkohë aty është përgjigjur zëdhënësi i presidentit të Republikës, Teddy Blushi, i cili shkruan se Bardhi takohet fshiorazi dhe natën me kryetarin e shumicës në kuvend. Duket se pas takimit të presidentit të Republikës Ilir Meta me kreun e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, ka nisur edhe akuzat mes Partisë Demokratike dhe presidencës. Ka qenë sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, ai që ka cilësuar këtë takim si konsultimet me strekonçit të Bermudës. Bardhi, asnjë habi nga qëndrimi i sotëm Ilir Metës. Konsultimet me strekonçit të Bermudës ndodhin çdo ditë para dhe pas kamerave. Sot ishte teatri i rallës pas kamerave. Ndërkohë aty është përgjigjur zëdhënësit i presidentit të Republikës Teddy Blushi, i cili shkruan se Bardhi takohet fshiorazi dhe natë me kryetarin e shumicës në kuvend. Blushi, çna poli belaja me këtë? Ai ka të drejtë të takohet fshiorazi dhe natë me kryetarin e shumicës në kuvend, ndërsa ne nuk duhet të takojmë ditën dhe me kamera. Çudi e madhe. Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka zhvilluar sot një takim me demokratët e degës 7 në Tiranë. Në fjalën e tij në këtë takim, Basha u shpreh se qëllimi është i qartë, atë që nuk u arrit me 25 prill, jo për shkakun e sakrificës tuaj, por për shkak të masakrës diellore, ndryshimin ta sjellim një orë më parë. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zhvilluar ditën e djeshme një takim të gjerë me demokratët e degës 7 në Tiranë. Në fjalën e tij Basha tha se Shqipëria dhe Partia Demokratike nuk mund të mbeten peng, ndërsa 8 janari është një ditë që demokratët duhet ta harrojnë. Nga njëra anë, me të vërtetë janë një pjesë njerëzish, janë më pak se që kanë qenë para një muaji apo para 2 muajsh. Shumë më pak se që kanë qenë me 8 janar, një datë që duam të harrojmë, po në fakt s'mund të harrojmë pa nxjerrë konkluzionet brenda familjes tonë. Shqipëria nuk mund mbetet peng, Partia Demokratike nuk mund mbetet peng, prandaj këtu jam dhe do të jem si pengu i demokratëve. Sipas kryet demokratit Basha ka një qëllim të qartë për të larguar regjimin e korruptuar të Edi Ramës. Ka një qëndrim të qartë kundër korrupsionit dhe ka një qëllim të qartë për të larguar regjimin e korruptuar të Edi Ramës. Dora e Lulzim Bashës mbetet e shtrirë për të gjithë demokratët, pasi siç thaj, nuk ka demokratët tepërt në familjen e Partisë Demokratike. Përkundrazi, detyra jone e parë këtë javë është që t'i marrim me vete. T'i ushtrim dorën, t'i themi nuk ka të tepërt, nuk ka demokratë të tepërt në familjen tonë. Persona janë arrestuar nga skuadra e përbashkët hetimore Eurojust dhe ndihmën e Europol, ku 18 nga këta janë shqiptarë dhe 7 shtetas të huaj. Ata akuzohen si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal që trafikonin klandestin kundrejt pagesës nga lindja e mesme, me destinacion Italinë e Jugut dhe në vijim vendet të tjera të bashkimit Europian.
SPAK ka urdhëruar arrestimin e 25 personave si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal që trafikonte klandestin kundrejt pagesës. Bëhet fjalë për 18 shqiptarë dhe 7 të huaj, palestinez, irakian, iranian, egjiptian dhe turq. Operacionin në fjalë është zhvilluar njëkohësisht në 3 shtete. Gjatë hetimeve të kryera nga skuadra e përbashkët hetimore, është dokumentuar fakti se pjesëtarët e 4 grupeve kriminale ushtronin në bashkëpunim ndërmjet tyre aktivitetin kriminal të kontrabandimit të personave në të ndryshëm nga lindja e mesme, me destinacion Italinë e jugut dhe në vijim vendet e tjera të bashkimit Europian. Si pas të autoriteteve gjyqësore dhe të zbatimit të ligjit shqiptar, italian dhe grek, në kuadrë të një skuadre të përbashkët hetimore, e krijuar midis prokurorisë përsaqme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, Shqipëri, seksionit antimafia të prokurorisë së Leçës Italisi dhe prokurorisë përgjithshme të apelit të Athin Greqi, me ndihmën e Europol kanë zhvilluar një operacion të përbashkët për ekzekutimin e 47 masave të sigurimit, personal të miratuar, lidhur me hetimet e zhvilluara në kuadrë të kësaj skuadre të përbashkët hetimore. Gjatë hetimeve të kryera nga skuadra e përbashkët hetimore, është dokumentuar fakti se pjesëtarët e 4 grupeve kriminale ushtronin në bashkëpunim ndërmjet tyre aktivitetin kriminal të kontrabandimit të personave të ndryshëm nga lindja e mesme, me destinacion Italinë e jugut dhe në vijim vende të tjera të bashkimit Europian. Pjesëtarët e këtyre grupeve kriminale pasi siguronin persona të ndryshëm kryesisht në Irak, Siri, Egjipt e vende të tjera kundrejt një shpërblimi monetar nga 5.000 deri në 10.000 euro, i kontrabandonin ato në rrugë tokësore dhe detare, duke mundësuar kalimin në mënyrë të paligjshme nga një shtet në tjetrin me destinacion përfundimtar vendet e Bashkimit Evropian. Nga hetimi i përbashkët i kryer janë dokumentuar 30 episode kontrabandimi të 1120 emigrantëve. Nga hetimet e kryera në Shqipëri nga SPAK janë dokumentuar 7 episode kontrabandimi të personave nga lindja mesme të kryera në Tiran, Korç, Gjirokastër, Elbasan, Fier, Vlorë dhe Sarand. Janë kapur në flagrantë dhe personat e kontrabanduar për të kaluar kufin qytetëror në mënyrë të paligjshme, si dhe është dokumentuar aktiviteti kriminal i këtyre grupeve të strukturuara. Gjithashtu janë sekuestruar mjete lundruese, një anije veljer, automjete si dhe sende të ndryshme, të cilat shërbenin për kontrabandimin e personave në rrugë tokësore dhe nëpërmjet detit. Një fëmijë 3 vjeç ka ndruar jetë në spitalin e Elbasanit. Mësohet se ai ka shkuar me urgjencë në spital me temperaturë të lartë. Policia informon se në orët e para të mëngjesit fëmia është dërguar në spitalin e Elbasanit në gjendje të rëndë për jetën dhe ka humbur jetën pas disa orësh. Një ngjarje tragjike ka ndodhur në qytetin e Elbasanit. Një vajzë 3 vjeçare ka ndruar jetë mbrëmjen e djeshme në spitalin e qytetit. Mësohet se fëmia mjekoi në shtëpi prej disa ditësh, e në momentin që është dërguar nga familjarët e saj në spital ka ndruar jetë. Vajza u dërguar në spital me temperaturë të lartë, kishte insuficiencë respiratore akute dhe insuficiencë kardiake. Emitura nga fshati Kusarti i Elbasanit, mësohet se vuante nga bronkopneumonia. Babai së miturës është shprehur pas tragjedisë se ende nuk e kupton se pse vajza e tij ndroi jetë, pasi mjekët i thanë se kishte thjesht viroz. Goza 10 e gjys, pa smun asë jarë. U smun pare jave, e puna vizit pare 2 të ditësh, që diste, doktori tha viroz. Dha i qese me i lache, e qova shpit, dje u ba goca kesh, u nëzi buza, e qova në spital, mori 2 bidona me sërum, Për mediat Agim Ismaili poi se vajza merrte mjekimin në banesë për 9 ditësh. Grupi hetimor ka kryer veprimet e para hetimore në vendngjarje dhe pritet ekspertiza mjekologjore për përcaktimin e shkakut të humbjes së jetës. Gjykata e apelit Durrës ka liruar sot nga burgu Erjon Petin, i arrestuar në prill të vitit të kaluar, pasi në kontenjerin e kompanisë Masabi Fruits, ku ai ishte ortak, u kapë 123 kg kokainë. Ndërkohë mësohet se në të njëjtën rrugë ligjore pritet të ndjeket edhe Klajdi Xibraku, aksioneri tjetër i kompanisë, që u arrestua në një ditë me Petin. Me një vendim surpriz, gjykata e apelit Durrës ka liruar sot nga burgu Erjon Petin, i arrestuar në prill të vitit të kaluar pasi në kontenjerin e kompanisë Masabi. Me një vendim surpriz, gjykata e apelit Durrës ka liruar sot nga burgu Erjon Petin, i arrestuar në prill të vitit të kaluar pasi në kontenjerin e kompanisë Masabi Fruits, ku ai ishte ortaku, ka kapë 123 kg kokainë. Ka qenë gjyqtarja e gjykatës së apelit Durrës, Anita Mici, e cila ka pranuar kërkesën e avokatës së Petit, duke lënë këtë të fundit
asnjë masë shtrënguese. Ndërkohë mësohet se në të njëjtin rrugë ligjore pritet të ndjekë edhe Klardi Xhibraku, aksionieri tjetër i kompanisë që arrestua në një ditë me Petin. Në seancat e kaluara gjyqësore Xhibraku dhe Peti nuk kanë pranuar autorsinë e lëndës narkotike dhe përfshirjen e tyre në trafikun e drogës, duke mohuar se ishin ata që kanë porositur 143 kg kokainë në kontenierin me banane. Ata kanë pretenduar se kanë porositur vetëm bananet dhe se nuk kanë lidhje me lëndën narkotike. Por edhe pse ata e mohuan përfshirjen në këtë ngjarje, Rion Peti në të kaluar është arrestuar në Itali, pikërisht për trafik kokaine. Rion Peti është kushëri i Klajdit Xhibrakut, edhe ai ortak me 50% i Masabi Fruits, që importonte banane dhe tregtonte me markën Bo Bananas. Kujtojmë 143 kg kokainë u kap në portin e Durrësit me 10 prill, ku ka qenë skaner i kontrollit që zbuloi gjumë të modifikimeve në kontenier dhe zbuluar sasinë e madhe të drogës të vendosur në tavanin e kontenierit me banane për llogaritë të kompanisë shqiptare Masabi Fruits me seli në kombinat të Tiranës. Kokaina ishte ndarë në 120 pako dhe kanë të stampuar foton e Pablo Escobar, narkotrafikant kolumbian, si dhe shënimet e El Mayor, Moemira dhe Vieyon i moshuari dhe ishin të mbështjela me natriban, kafë dhe të zi. Vjet në pranga një 26 vjeçar nga Fieri me veprën penale prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike. Gjatë kontrollit policor në dyqanin e 26 vjeçarit u gjetë sekuestrua lënda narkotike kokainë, e ndarë 88 doza, e cila ishte gati për shitje. Një 28 vjeçar me iniciale OA, banues në Tiranë me rrezikshmëri shoqërore, i shpallur më parë në kërkim për veprën penale, prodhimi dhe shitja narkotikëve është vënë në pranga. Seksioni për hetimin e narkotikëve dhe trafiqeve të paligjshme në DVP Gjirokastër, në bashkëpunim me Komisariatin e Policisë Tepelen dhe FNSH Fier, në vijim të punës për goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e narkotikëve dhe për kapjen e personave të shpallur në kërkim, bazuar në informacionet e marra policore se në fshatin Busto me Maliaj, ndodhe një person i shpallur në kërkim, organizuan punën dhe finalizuan me sukses operacionin policor atentat. Si rezultat i këtij operacioni u bën mundur kapja e shtetasit me iniciale OA, 28 vjeç banues në Tiranë, me veprat penale, armbajtja pa leje, mosbindja ndaj urdhit të punonjësit të policisë, kanosja, vjedhja, mashtrimi, prodhimi dhe shitja narkotikëve, plagosja lejt me dashje dhe drejtimi automjetit në gjendje të dhëur. Ky shtetas ishte shpallur në kërkim pasi gjykata Rethi Gjysor Tiranë në datën 13/10/2020 i ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për veprën penale prodhimi dhe shitja narkotikëve. Materialet në ngarkim të shtetasit OA i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Gjirokastër për veprën penale prodhimi dhe shitja narkotikëve. Zyra e Rregullatorit për Energji e Kosovës ka publikuar kalkulatorin për llogaritjen e faturës së energjisë elektrike, në të cilin qytetarët mund të plotësojnë të dhënat dhe të llogarisin se sa do të jetë vlera e faturës me tarifat e reja të propozuara. Çmimi i energjisë për ata që konsumojnë mbi 600 kW do të dyfishohet. Një 26 vjeçar me iniciale AM banues në Fier u arrestua në flagrancë për veprën penale prodhim dhe shitje lëndëve narkotike, nga pasi posedonte dhe shpërndante lëndë narkotike kokainë. Gjatë kontrollit të ushtruar nga policia, u sekuestrua lënda narkotike kokainë ndarë në 88 doza, e cila ishte gati për shitje. Specialistët e sektorit për hetim të narkotikave në DVP Fier, bazuar në informacionet u grumbulluan në rrugë policore për një shtetas i cili në dyqanin e tij Tabakino posedonte dhe shpërndante lëndë narkotike të forta në doza, kanë organizuar punë dhe në bashkëpunim me forcën operacionale të DVP Fier, finalizuan operacionin policor të koduar Tabakino. Gjatë kontrollit të ushtruar në lagjën 11 janari, në Fier në dyqanin Tabakino në pronësi të shtetasit me iniciale AM, si dhe më pas gjatë kontrollit në banesën e tij, u gjetën në total dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale 88 doza të lëndës narkotike kokainë, 40 grirëse bimore si ato që përdoren për përgatitjen e lëndës narkotike. Materialet e kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Fier për veprime të mëtejshme procedurale. Vizita e presidentit turk Recep Tayyip Erdogan ka marrë vëmendjen dhe nga mediat greke. Protherma në artikullin me temë çfarë bëri Erdogan në Shqipëri vuri theksin të lavdrimet e kryeministrit shqiptar ndaj presidentit turk, duke veçuar shprehjen nuk ka shumë njerëz si ai në politikën ndërkombëtare. Ai bën atë që thotë dhe thotë atë që bën, madje krahason me periudhën e perandorisë osmane, ku e karakterizon Tiranën si një pasha lokal dhe Erdoganin si një sultan të plot fuqishëm.
Qeveria e Kosovës e ka aprovuar kërkesën e zyrës së regulatorit për energji për rritjen e çmimit të energjisë elektrike për konsumatorët që harxojnë më shumë se 600 kW energji. Sot zyra e regulatorit për energji ka publikuar kalkulatorin për llogaritjen e faturës së energjisë elektrike, në të cilën qytetarët mund të plotësojnë të dhënat dhe të llogarisin se sa do të jetë vlera e faturës me tarifa të reja të propozuara nga ZRR-EA. Në shtyllat e kalkulatorit për konsumimin, qytetarët duhet të vendosin kilovatët që shpenzojnë gjatë ditës në njërin rubrik dhe ato të gjatë natës në rubrikën tjetër. Këto të dhona qytetarët mund t'i marrin në faturën e rrymës. Vlerat të cilat do të paguajë qytetarët gjenden te rubrika fatura me subvencionim. Zyra e Rregullatorit të Energjisë ka propozuar që të rikthehen në blok tarifat e energjisë, duke propozuar që çmimi i energjisë për ata që konsumojnë mbi 600 kW dyfishohet. ZRRE propozon që tarifa për konsumatorët me 100 kW rrym të shpenzuar në muaj të rritet në vlerë prej 12.31 eurosh, ndërsa konsumatorët që shpenzojnë 1000 kW të rrymë në muaj mund të paguajnë 24.62 euro, më shumë se çmimi të rrymës. Po ashtu propozohet që tarifat e energjisë elektrike të ndryshohen në mënyrë që konsumatorët biznesor të paguajnë 6% më shumë. Rritja e çmimit të rrymës me të njëjtën përqindje është propozuar edhe për anëvinësritë, të cilat konsiderohen se shpenzojnë deri në 600 kW energji në muaj. Për këto propozohet dhe aplikimi i tarifës prej 0.21 eurosh për kilovat për energji të shpenzuar në kohën e tarifës së lartë dhe 0.09 euro për kilovat për energjinë shpenzuar me tarifën e ulët gjatë natës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në një konferencë për media të shpyetur rreth propozimit të zyrës së regulatorit të energjisë që rikthen blok tarifat e energjisë duke propozuar që çmimi i energjisë për ata që konsumojnë mbi 600 kW dyfishohet. Kurti i pyetur se a mund të përballojnë qytetarët këtë shtrëngtim të energjisë elektrike, nuk ka folur shumë, duke thënë se do të paraqesë qëndrimin e tij në një konferencë për media. Por ajo që ka thënë Kurti është se qeveria që ai drejton është duke trajtuar intensivisht këtë problematik, bazuar në të dhënat e kompanisë kosovare për distribuimin e energjisë elektrike, konsumi mesatar nga viti 2012 në vitin 2020 për anëvisërit që shpenzojnë mbi 300 kW në muaj është rreth 460 kW për muaj. Konsumi mesatar gjatë vitit 2021 për anëvisërit që shpenzojnë mbi 300 kW për muaj energji elektrike është 440 kW. Gjatë vitit, 44% e konsumatorve nuk e kalojnë këtë prag në asnjë muaj. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do takohemi në edicione të tjera informative. Deri atëherë, miru takofshim.